Mijëra imigrant kaluan ditët e fundit kufirin e Guatemalës me Meksikën, duke refuzuar që të sistemohen në Meksikë. Shumica e tyre janë nga Hondurasi dhe kërkojnë strehim në Shtetet e Bashkuara për të shpëtuar dhunës dhe varfërisë në vendin e tyre. Duke folur në një miting në Houston të Teksasit, presidenti lat kuptohet se disa njerëz në mesin e karvanit të imigrantëve mund të përbëjnë kërcënim për sigurinë e vendit. Karvani është një sulm i vërtet ndaj vendit tonë. Në mesin e tij ka njerëz shumë të këqij. Ne nuk mund të lejojmë që kjo të ndodhë vendit tonë. Kjo nuk ka për të ndodhur, tha presidenti. Zoti Trump tha se ai ka biseduar me guvernatorin e Teksasit Greg Abbott lidhur me grupin e imigrantëve dhe tha se Teksasi do të ndërtojë një tjetër lloj muri për të mos lejuar hyrjen e tyre, por nuk dha hollësi. Ai po ashtu tha se Shtetet e Bashkuara do të fillojnë të ndërpresin ose të paksojnë ndjeshëm ndihmën për vendet e Amerikës Qendrore si Guatemala, Hondurasi dhe El Salvadori, që nuk i ndalën imigrantët gjatë rrugëtimit të tyre për të hyrë ilegalisht në Shtetet e Bashkuara. Dy javë para zgjedhjeve për në Kongres, presidenti Trump, që vetë është republikan, është duke fajsuar demokratët për imigracionin masiv të kohëve të fundit drejt kufirit jugor të Shteteve të Bashkuara. Demokratët thonë se me çështjen e imigrantëve, presidenti po përpiqet të largojë fokusin e publikut nga çështjet e vështira për republikanët, si shërbimi shëndetësor, dhe kritikojnë retorikën e ashpër të presidentit që i kategorizon shumë nga imigrantët si kriminal. Presidenti i sapo zgjedhur meksikan, i cili e fillon mandatin më 1 dhjetor, Andrea Manuel López Obrador, tha se do t'i çonte një letër zotit Trump, ku do t'i propozonte që Meksika, Shtetet e Bashkuara dhe Kanadaja të bashkëpunojnë për të investuar në zhvillimin e vendeve të varfra të Amerikës Qendrore.